Armando Brown e kam drejt për së drejti. Armando, të përshëndes, jemi përsëri bashkë. Çfarë mund të themi në lidhje me procesin e numërimit, por edhe të votimit që ka ndodhur në Pogradec? Bëjmë një përmbledhje, meqense tashmë nuk ka surpriza, nuk ka të reja në Pogradec. Përshëndes atëherë Arber, siç edhe ju e informuat pak minuta më parë, është bërë dhe shpallja fitores ose marrja e mandatit të dytë për zotin Ilir Xhakolli, i cili shihet se ka marrë një fitore shumë të thellë me rivalin e tij Zinit Lozhina, një distancë prej 10.000 votash afërsisht. Në fakt është një nga rezultatet më të larta të mbledhjes së votave, ose thënë ndryshe 17.996 nga 17.300 që ka pasur në vitin 2019 kur garovi edhe i vetëm zoti Xhakolli. Ndërsa rivali i tij Zinit Lozhina arriti të siguronte vetëm 8.122 vota. Në fakt një shumë shumë e vogël për Partinë Demokratike, në një nivel shumë herë më të vogël se çka qen edhe në vitet e tjera. Nëse bëjmë një krahasim me vitin 2015, Partia Demokratike arriti të siguronte 17.625 vota, ose thënë ndryshe, pothuajse dy fishin ose pak më shumë se këtë herë. Është një proces i cili ka vijuar i qetë dhe pa problematika. Pak minuta më përpara, koordinatori i Partisë Socialiste për qarkun e Korçës, njëkohësisht dhe ministri Niko Beleshi, dha një deklaratë ku falënderoi të gjithë mbështetësit për sa i përket forcës dhe energjisë që ka dhënë. Duhet të theksojmë që gjithë arta e qarkut tashmë është në ngjyrën e flamurit të Partisë Socialiste, pasi të gjashta bashkitë nuk kanë pasur një kryetari i cili do të ishte zgjedhur nga koalicioni Bashkë Fitojmë, edhe pse në devoll kemi pasur një garë vërtet shumë të fortë ndërmjet kandidatëve, ku vetëm me 300 vota është ai ndryshimi i madh. Duhet të theksojmë që në disa bashki tashmë ka filluar dhe procesi i numërimit për sa i përket këshillave bashkiake, njëkohësisht edhe në Bashkinë e Pogradecit. Pra që të mos lënë hapësira apo vonesa për këtë proces, do të vazhdoj edhe gjatë orëve të mbrëmjes, mbase edhe me pushime të shkurtra për sa i përket komisionerëve, të cilët mund të ndjehen të lodhur. Nuk ka pasur ndryshime të komisionerëve deri në këto momente për sa i përket numërimit të listave për këshillat, më falni, të votave për këshillat bashkiak. Në fakt do të themi që është edhe një rezultat shumë i pritshëm fitoria e Partisë Socialiste në qarkun e Korçës, edhe për shkak të pjesëmarrjes së ulët në votimet e fundit. Këtë paktën këto janë të rejat që janë siguruar. Për Peleshin, patjetër një nga fitoret më të mëdha ishte Bashkia e Devollit, një bastion historik i Partisë Demokratike, por që së fundmi nuk arriti ta siguronte përsëri fitoren në këtë bastion, por për herë të parë në një garë devollin e fitoi Eduard Duro, pra kandidati i Partisë Socialiste, që vjen në një mandat të dytë, por herën e parë pa garë, ndërsa këtë herë me një garë shumë të ngushtë dhe shumë të nxehtë. Në fakt nuk pritet surpriza. Peleshi deklaroi që në kutitë e votimit ndodhen edhe votat në mbështetje të këshillave bashkiake të Partisë Socialiste. Ai i shprehi sigurt që qytetarët kanë votuar masivisht për Partinë Socialiste edhe në këto lista. Kështu që nuk dihet procesi sa po ka filluar, tani e uapën 7 kutit e para me që përpunohet me 7 grupe numërimi në Pogradec, në Kolonjë po vazhdon këtë proces, ndërkohë presim rezultatet e para në Bashkinë e Pustecës, ku mund të kemi një mbyllje edhe një numër të sakt të komisionerve në minutat në vazhdim, pra të numrit të subjekteve në komisionet. Gjithashtu pritet të filloj edhe në Korç numërimi i votave për sa i përket këshilltarëve bashkiak. Ndërsa, siç e përmendëm, edhe në Korç me një rezultat të thellë, edhe në Malish me një rezultat të thellë, edhe në Kolonjë një rezultat mbi 65% të votave ka siguruar Partia Socialiste. Domethënë, i vetëmi ishull që priste Partia Demokratike dhe ishte e bindur për fitore ishte devolli, por edhe atë, siç duket, zgjedhësit kanë menduar që t'ia japin Partisë Socialiste në këtë zgjedhje. Mirë, Armand, të falenderoj për këto detaje që përsodhen në studio. Besoj tashmë kemi të mbyllur jo vetëm qytetin e Elbasanit, por ndoshta edhe qarkun e Korçës. Faleminderit.